Ani așa, frate. A pe de o dășa pe chipuna. A pe cet aia? Nu cet, amet, nu cet. Balai, bilai, nu cet. Ce aștept nu, bă? Adici ca, amet. Ta și chiar te șpia aia, amet. Meri cea tu, și-a chiști în gupec te care, ato, meri cea tu și-a cumpăn, că nu cumpăna. Ce șef? Balai. Mu, mă sunt creasă, mă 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 mă. Se ti e di, së herë këm resta mullin, me qina herë, i di me qmime, me kreti di që u shkojnë ato sena. Hajtë më se bëjën e të por, zëvëtën e lemi marjesht. Abo, amet, nuk po ka me sa, valaj, bilaj, nuk ka me sa, pëshashtë. Une, po shkojnë s'ta mall ti di shvetje. E di, bre, e di. Amo, atje po jap, marka po vi këtu, shumë po mar pare, jo, marka jo pare, ku shishe sapin, ku e qa s'paden. Pa, mjekin, nuk muma. A qëto, shka dush me mar, qashtu, që shka dhova, po. Qërë, shef, qëtë komplet? Adi qish po pes mor kanë cup, apo me hek? Jo, dhe amet, bishfar, pes mor shka me fitune. A, bre, qyre, e kom hallin minzirë qatë benzin të rrugës. Edhe një drejk për blonë e të mdel. Aj, sa her për vi, halloj drejk se më këtë unë për të asjes. A, be, a, be, sa po vi drejk? Pse që ashtu po më korit? Sa mushteria po vjen të unë i magazin? Unë me qitë vish dreka, dreka, unë i shka me hongër, për shesh me uj me hongër? Më së më krasa me të në qërë për mund kiti shka veçan për burë. Ha, më mu ki boti, adi qysh po ma qërë shmalin? Adi ish një gjafa, shka po thoi, gjafer, gjafer. A, gjafer, e gjakovës. Ja, shka ka. O, shka po, luna, aj, garaj. Po vjen, të esnafat këtu, po vjen, tëra, ma tëra, shka po folaj, shpejt po folaj. Shpejt po gjafa, bro. Po vjen të unë, aj, garaj, amo. Nuk po mundet, ta. Aj, po foj, shqip si gjakovalit, une si gjakovalit. Allë Shqipën, si Gjakovalit une. Ja, më si bëllbëll, mashallah. Aj se pak pëndroj temën, adish, e kom një djallë. Mashallah. Falimi dhe. Po shkoj në shkolla, adish, po thirë babusha dhe po thirë mësusi. Po shkoj pa të da ka bo dishka pa. As për mëson, ha? Jo, mëra une po kujtoj s'po mëson. Shaka djallë put, po thët mirë. Shqipër po folë një shumë, po folë për shika, kretë. E shërëf, sa shfolë me mësës. Asti në aki pi Gjakovës, ka shmi një Shqip që i pohol? Mësusi, ja? Po, kështë, po, jo, me, ka shpi prizent, e kërë, amon. Kajtë familja, i folin Shqip, situata që kjo si u bo. Adish, kopi në leqë që sene, dhe i tash, unë e vi Shqip, familja, djali, gruja, kresh, familja, vi Shqipe, pja. Qa është du përpore, nuk shullë shqit. Ame, qito, a, që, a i djali, shka. Marshala. Babush, verë bëna para. Shqipe? Shoka, thot, më shkata. Majmun! Shkatha, më shkatha se se mora verdi. Kur që më kësha? Para, para, shkatha. Ja, me, me, ata më të mahala po folin kjo që thmija dhe kjo pilas dhe mdhe kjo se jo Shqipën bil bile. Jo, mre, i sa glami shën Shqip. Apo mara qitom, shka të folin përës. Edhe qëre, e shef, anë mi kitë liga të përfë në thomë Gjakov. Njëri sot sa ma shumë gungë që dhja pëmërvesh, ajtë maj menë që më. Po, me, po, apo, qito shka 50 copa që si njyre. Ka një mark e heki. Qyrë bre shef, ka një mark bre? Nuk moj be, Ahmet, be, nuk moj be. Më se më qyrë bre, më se më krasër, se më kimi është të itë moqë mu. Jo be, Ahmet, nuk moj. Që ta kom belizona? Jo be, ku i lesh ato? A qito, po dësh. Po, që si? Për femna shka po flej natën aty, a dish. Po? Pa, pa. E, Havdijet, ku i lesh ato? Havdijet, që be, ku i ki Havdijet? Po të njyrë të qarit që aty? Kret që shit ati kemi. E, mi e tona që shitet ka 10 copa. Ka 10 po japi, hiqpis. I akshallar, po shkeldin e fëndi. Me mroma. Gruja, shka t'ka dhova. Po, po, po. E shref, sorsan adama nasi kahve istio, bilmiyom söyleme shumë. Shush be! Po sorsan adama be adam ne istio, be adam bilmiyom. Çok dedikodu be. Dedikodu ise olsun asın, sor bana ne adam istio, nasi kahve istio. Kadal be shib be fal. Allah Allah. Shapo kesh, babe! Zotëri, qësh me do një kafe? Shepe! Me një që qërë! Shqip, hajde me kur kulur be, adam, në sorarsan sëlemi, në gjevap verdi jo! A ushka për vëllë ka shepe, shepe! Amet! Nuk po du me shqit kuz gjon falimin në shqe! Se më shka u po, më vlo? Qashtu! Hadi për më se më qëtë ashtë pizja kove që mërë dhe shrefte ti! Po, ban hajgare! O, më se si... E, po, ban trekti, edhe hajgare gji, Gjakovali! Ha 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 ha